Sigurisht. E vlerësoj shumë. Santi jonë. Hajde, Santi. Ha? Qa po ta merr mendja? Jo, e pashë një pyetje dhe më pëlqej shumë edhe du me ia bo, po. Okej. Janë pyetje të bukura janë se na s'i bojna këto pyetje, unë e di kush i bën, po s'i flasim. Okej. Cila është andra jote personale, jo profesionale? Personale. Andra jeme, qajo që e kom thonë, edhe ka qenë shumë, shumë bo aktualitet, tu e pas parasysh që pak e kom vënu këtë punën e martesë, po, po. A, po, ajo, po. Qato e kom, do me thonë, prioritet, paralelisht me karierën, po ajo vjen në Se dhe ajo qika e re, ajo në Gjermani që është. Po, Eliona. E po, adin ajo, adin kështu, adin tash, si kemi i pak muhabet, adin? Ani, shumë mirë, bravo që ma pat parashtru qatë pytje, ka drejt normale, edhe përgjigja jem ka qenë shumë reale, edhe do të thotë, edhe pse ajo ka kalu në meme, pse forma që që kom thonë, ndoshta ja kom bo pak raf, po, është shumë e vërtet që prioritet ka me qenë që ajo. Shanka, që është u konë, adin kur ka pritu diçka, adin se u lodh, ke adin, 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 edhe kur, adin, Po, vre, jo kur i ka shku nerva, po adin don me kry pak ma priton me fol. Kom dash mi qëpu direkt, po a me menu Zoti din ku jam konë, po nuk është që nuk e kom kuptu edhe nuk ja kom dhonë përgjigjen e saktë. Se realisht, po, është shumë e saktë që ajo që ja kom thonë. Faleminderit. Une kisha donë në ato pyetjet e Santionës. Qëto pyetjet më janë për një ma unë mi bo tash. Mi bo ti, ha? Po. Bo. Hajde të këshyrim. Qysh e kështë bonja, që mos e lezënja, qysh e kështë bonja. Hajde të shofim. E, ti po menon që e letë. Prit një vështja që një syni, apo? Po. Se na shtakone, zanë mirë. Ani, ani, këtu jemi për... Qërë, mu nuk du mi thonë zgjedhë një numër. Du mi bo pyetje cila du une. Shka të ka zemra pyet? Kështu jem na? Ani. Jo, po s'ki qka uëm. E kam një shok, e kam një shok lopit. Në Gjermani. O, po, o shpirt, po s'ki qka hup, jo. Për çka do diçka që bësha? Jo, bre, se atin s'muj me nejtë, se po s'ki qka hup. Po të? Çka të lënë përshtypje tek gjinia kundër? Çka tërhek mas shumë ti? Definitivisht, para, ajo, nuk diskutohet fiziku, është e para, është pasqyrja, edhe në kuadër të saj, energjia pozitive, shumë lunë rol të unë, do me thonë me qenë karizmatike, me qenë vetvetja. Kariz çka? Karizmatike, harizmatike, Harizmatike. edhe që kjo? Do me thonë me pas, me qenë energjike për shumë sene, do me thonë energjia në shumë valë, në shumë kontekste. Jo, veç me një... Jo. A din ato një valë që del aty, jo, jo, të Ja, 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 ajo direkt vi, pi, s'ka. Ata ka ty zemrën në i kush? Normal që po, po, a di çfarë tipi jam tip që do me thonë, çka do që ndodhëm, a okej. Po ka, vazhdojmë tutje, nuk merrna.